Pasoja që lëpas tërmeti janë padyshim edhe traumat, veçanërisht tek fëmijët. Për këtë, me kamerën e televizionit Adrianet, ne kemi ardhur në repartin e pediatris, këtu në spitalin e qytetit të Durrësit, ku veç shërbimeve të tjera, aty ofrohet dhe ndihmë psikologjike. Psikologja klinike do të na shpjegoj se si prindri duhet të sillen në këto momente me fëmijët e tyre, të cilët janë veçanërisht të prekurit nga traumat e tërmetit të 26 nëndorit. Doktoresha, pasojat e tërmetit pa dyshim janë dhe traumat, veçanërisht tek fëmijët. Sa ndikojnë këto trauma sot tek personaliteti dhe atë çka do të jetë një fëmijë nesër? Atëherë, pa diskutim që kjo është një traumë shumë e rëndë për gjithë qytetin tonë. Nuk do jetë thjesht për ta përballuar, por gjithë bashkë, pa diskutim, e mbështetin kryesisht kur flasim për fëmijët të prindërve. Është ajo që do ndihmohet për të lënë ose jo gjurmë personalitetin e tyre nesër. Kjo është diçka e cila do kalojë me kohën, do shumë kohë. Kërkon të mbështetet nga shërbimi profesional që është psikologu. Prindrit nuk duhet hezitojnë për ta kërkuar këtë ndihmë, nuk duhet kenë tabu dhe paragjykime mbi këtë gjë. Nuk ka asgjë të keq që drejtohesh tek psikologu për të marrë një këshill më shumë, një mbështetje më shumë, sepse edhe prindrit vet janë traumatizuar. Dhe nëse ne ofrojmë asistencë për prindrit, pa diskutim kemi ofruar edhe për fëmijët. Pa diskutim jemi këtu dhe për ta, për fëmijët. Të gjithë prindrit duhet drejtohen për çdo nevojë të vogël, dhe nëse suporti është i gjithanshëm, prindrit duhet spostojnë vëmendjen nga bisedat e vazhdueshme mbi këtë fenomen natyror, cilin ne nuk kemi aftësi ta kontrollojmë, por që ndodhi në qytetin tonë. Duhet ta spostojnë vëmendjen, mos të dëgjojnë lajmin gjatë kohës, mos të kujdesen që të jetë në vëmendjen e tyre vetëm kjo bisedë rreth tërmetit, rreth viktimave që pati ky tërmet, por të bëhen biseda sa më të gëzueshme, të ketë argëtim për fëmijët, të çohen në lojra vazhdimisht. Fokusi i vëmendjes së fëmijëve duhet të jetë vetëm argëtimi dhe jo bisedat e triturve. Shpeshherë në familjet tona, për shkak edhe të banimit me gjyshër dhe një familje me numër të madh, ndodh që gjyshër preferojnë të mbajnë stacionin në televizion në për lajme, në për kronikat, që të gjitha janë të fokusuara te ky fenomen. Dhe kjo është diçka e cila presionon trurin e një fëmije. Një fëmijë nuk ka aftësinë të ndajë realitetin nga e pavërteta dhe të kuptojë se sa e rëndë është kjo situatë, por thjesht dëgjon. Atëherë ju lutem, mbani larg ekraneve televizive, fokusohuni të krijoni situata argëtimi në familje, fokusohuni të shëtisni, detin fatmirësisht e kemi dhe e kemi afër, atëherë mjafton dhe dy lodra të vogla dhe mund bëjmë shëtitje të gjata buzdetit për të fokusuar dhe vetë në bisedat ndryshme, por dhe për të ndihmuar kryesisht fëmijët. Doktoresha, besoj që në karakterin e tyre nuk do ketë nëse ky suport vjen i mirë dhe nuk bëhet traumatike nga familjarët, dhe për ta do jetë thjesht për të superuar. Doktoresha, shumë familje tashmë janë larguar nga banesat e tyre dhe jo të gjithë kanë mundësinë. A mund ta shërbejë dhe kjo intervistë një apel në çfarë shërbim konkretisht ofrohet në pediatrin ku dhe në ndodhemi këto momente? Atëherë, shërbimi psikologut ka qenë prej 3 vitesh i gjysëm në pediatri, nuk është se sot ndodhet, por ne jemi këtu gjithmonë. Mua më vjen mirë që ju jeni interesuar për të qenë këtu dhe për të kuptuar që ne kemi këtë shërbim, sepse realisht popullata ka dhe tabut e tyre dhe ndihen të paragjykuar nëse drejtohen drejt psikologut, por që nuk ka asnjë tabu, ne jemi këtu e ofrojmë shërbimin, të gjithë prindrit duhet drejtohen, dhe jo vetëm nga ky fenomen, por në çdo kohë janë të mirëpritur të drejtohen. Jemi të hapur, të disponueshëm në cilindo orar për cilindo nevojë që ata paraqesin. Kështu që ne kërkojmë bashkëpunimin e tyre. Ju falenderojmë juve shumë që erdhët dhe kjo vjen në televizion dhe kuptohet që ky shërbim është brenda Spitalit Rajonal të Durrësit dhe jo vetëm pediatri, por edhe në strukturën qendrore të spitalit dhe në maternitet. Kështu që mund të drejtoheni gjithmonë dhe të merrni shërbimin që ju nevojitet.